dashur miq, jemi sot me tjetër recetë, salata detox quhet. Kemi ingredientet si salata e shile, rrugola, patë e kungullit, rushin e thatë, sheg, avokado, mango, rrënjë e fasulës, pomodorini dhe një vinegret të caktuar që do bëhet marinimi i salcës. Përshëndetje shef Krenari. Përshëndetje shef Dori. Më bëhet qefi shumë për të ingredientash që ke zgjedhur për televizionistin ndërkohë që na shohin edhe për nxënësit, një recetë vërtet shumë e këndshme, një recetë e kohës ku janë si përbërës shegët, mango, avokado, fisht e thatë, misri, gjithçka tjetër, salca që dhe përgatisim. Pra është një sallatë pak e freskët, ndryshe nga si jemi zakonisht mësuar me sallatat tradicionale që kemi. Me domate të rango. Po. Le të themi pak tradicionale. Mirë, do t'rregojmë përgjithsisht se si mund bëhet pastrimi i sallatës, mënyra e bërjes së tyre, si është e këshillueshme mbi të gjitha, dhe çfarë ingredientë vetëm se na ndiqni. Ka ardhur rradha salatës së shile. Salata e shile këshillohet, pastrohet me ujë të rrjedhshëm, siç e shikojmë dhe gjatë videos që jemi prezant. Këshillohet, pastrohet flet duke hedhur në ujë të bollshëm. Pasi mund të ketë baktere të ndryshme. Këshillohet të hiqet flet për arsye sepse mund të ketë baktere të ndryshme. Dhe mbasi ka qëndruar për një kohë caktuar me ujë të ftohtë, mund të ftojmë pak krip për të bërë të mundur heqjen e baktereve. Kripa e trash ose e imët. Këshillohet. Duke qëndruar për 10 minuta çerekore në një vask me ujë. Dhe në qoftë se konstatojmë një sasi të baktereve ose dherave që mund të heqim sallatën në fund fare, realisht do kemi nevojë ta lëmë sallatën jo vetëm 2 herë, por 3 herë, 4 herë. Dhe mbi të gjitha, kur sallata mund të jetë e kafshuar nga baktere të ndryshme, mund të ketë rrezik kryesor që mund të ketë ndoshta një krim ose le të themi një tjetër insekt. Mirë, mbas larjes që përftohen nga sallata, duhet të qëndrojnë në këmbë për të kulluar fare mirë. Ose mbi të gjitha kemi treguar dhe gjatë orës së teorisë, shërben një centrifug që bëhet mundur larjen e sallatave. Bëhet një centrifug e tyre dhe thahet nga uji, duke kaluar vetëm si produkt e sallatës. Por duhet të keni parasysh që kjo sallatë nëse shërbehet e tillë e lagur, nuk arrihet të shijohet normalisht. Nëse nuk kemi procesin e tharjes në mënyrë dur, do të kemi probleme të tjera. Okej, siç kemi bërë me këtë, do bëjmë një pjesën tjetër që të bëjmë prezantimin e sallatës më pas. Shikoni pak lavanin. Bakteret nuk ndodhen. Mund të ketë, le të themi, një sasi shumë të vogël. Por rrugola ndryshe nga sallata preferohet të pastrohet më parë, sepse mund të ketë fije bari. Kjo është sallat rrugola. Preferohet që kërcellin të rast të hiqet. Okej? Duke bërë mundur pastrimin me delikatesë rrugolës. Shpeshherë shikojmë që në sallatat që shohim në restorant, rrugola vjen pa pastruar fare, me kërcell. Po që bën të mundur çfarë? Tjetërsimin e shijes. Sepse një sallatë nuk mund të jetë thjesht me ingredientë siç kemi ne sot, shegën, kemi fare të tjerë me radhë. Por mund të jetë thjesht në rrugola. Siç kjo është sallata e famshme, ndryshe që është sallata rrugola grana, vetëm në djathtë. Si produkt tjetër shoqërues ka vetëm çfarë? Pomodorinin, shumë e saktë. Okej, dashur miq, ka ardhur koha dhe rradha vinegretës. Për të bërë të mundur, të lutem bëj gati një biro. Për të bërë të mundur më pas marinimin e saj. Do na duhet salca kosit. Siç e shikojmë, salcë kosi normale. Dhe produkti kosit. Pra nuk jemi të kushtëzuar në të rasti për t'i përdorur. Salca kosit duhet, le të themi, që të krijohet masën kremoze, dhe salca kosit në vetvete duhet të jetë si një produkt balancues për shijen. Pak kos, normalisht krip, pak piper, dhe siç kemi thënë, pak fare dëm limoni. Pa harruar, çfarë tjetër? Vaj në ulliri. Është shumë i rëndësishëm në çdo lloj gatimi. Në këtë fazë jemi gati për të bërë përzierjen e
salcës. Duke të razuar her pas here me luk druri. Atëherë, kjo është sallata. Dhe siç e kemi thënë edhe gjatë orës së teorisë, çfarë duhet bëjmë me sallatën? Mos e presim me thikë. Është shumë e rëndësishme që sallata mos pret me thikë. Të lutem, e vëm pak me një anë, krijojmë edhe pak komoditet. Kemi dhe rrugulën e krahut tjetër. Sot kemi një sallatë detox, është një sallatë që kemi me shumë ingredientë të ndryshëm. Kemi bërë pa përgatitje siç ndodh zakonisht në restorante. Dhe më pas i ka ardhur koha për të montuar një pjatë vetëm. Ingredientet që kemi është fillojmë që nga mango, avokado, rrënja e fasulës, farat e luledirit, susami, më vajollirit që nuk duhet të mungoj, fiku i thatë, sheg, rrugula, pomodorini, salate shile. Dhe kemi bërë një përgatitje pak më përpara, si do të shikoni në një video që do postohet më pas, që është e mundur për të marinuar në sallatën. Okej, siç kemi treguar gjatë orës teorisë, për sa i përket sallatave, nuk duhet kurrësi të përdorim thikën, pasi mund ta lëndojmë atë. Por normalisht bie poshtë, në përndë gjithmonë, kur kemi sasi të tepërta. Kjo s'do të thotë që nuk duhet ta gjenë kohën për ta arritur perfeksion. Sallata, sidomos le të them sallata e shile, por gjithsesi llojet e sallatave preferohet të bëhet në të lloj preje me duar. Në të lloj mënyre nuk arrit të dëmtohet, ndërsa thika, çfarë bën? E nxjerr sallatën duke dëmtuar atë. Okej? Siç kemi për një porcion, nuk duhet dalim nga sasitë egzageruara, por duhet kemi komod. Atenson, të lutem, më ndihmo pak duke vendosur një pjesë të salcës në biberon, bashkë me antigjën. Okej, mund të kalosh nga pjesa tjetër, vendos një pjesë të vogël. Okej? Tek salca kemi bashkuar kosin, salcën e kosit, krip piper, pak vaj ulliri dhe pak limon. Normalisht, siç ka nevojë të përçëndohet në çdo lloj sallate, të kemi një acid ose le të kemi një vinegret sa më të suksesshëm. Kemi treguar dhe pastrimin e rrugulës. Gjithsesi do në ndiqni edhe më pas në videon që do hedhim se si bëhet procedura e pastrimit të rrugulës, kryesisht të sallatës së shite, në një ujë të bollshëm, në një vas me ujë të bollshëm, ujë të ftohtë normalisht, duke i vendosur flet dhe më pas duke konstatuar që nuk ka asnjë bakter mbas teksturës. Preferohet të lahet mbi 2 herë, pra minimalisht 2 deri në 3 herë të lahet her pas here. Ndërsa rrugula mjafton të pastrohet nga kërcelli, normalisht me ujë të bollshëm duke larë atë në 3 faza, 2-3 faza. Bëjmë të mundur bashkimin e rrugulës me sallatën e shile. Dhe siç kemi thënë gjatë orës teorisë, do bëhet një marinim i lehtë i tyre me pak krem kosi. Atë që ndihmon pak më të sasi të vogël, nëse çuan të janë gati. Siç tham, nuk është nevojshme të kemi krip tashmë, sepse ka vinegreta që të përdorim, kremi. Thjesht bëjmë një trazim të tyre, okay? Me dhe enën tjetër të lutem. Okay, ndërhet. Dhe shtojmë me sy të lirë një sasi shumë të vogël. Në këtë fazë jemi gati për të bërë një marinim të lehtë. Ne duhet pjata për servirjen e produktit. Ndonë se nuk jeni komod për të provuar në këtë lloj mase kripën, e të themi mund shtoni prapë sërish. Ja. Por duhet të kuptoni që nuk duhet të egzageroni me të. Një marinim i lehtë. Shikoni se me delikatesë po e përzjej. Kjo duhet të ndodhë dhe me ju. Merr një marinim, pra në pamje të parë duket si një sallatë që ka një salcë, por nuk duhet ta shtypim shumë. Qirusën e patateve që dhe bëjnë të mundur prezantimin e tyre në pjatë. Sa më në qendër, aq më komod. Preferohen gjithmonë pjatët e bardha. Okej? Tillë. E shvendosim pak, pastrojmë duart.
moment mos të rrezikojmë çfarë? Çfarë? Jo, të bëjmë pis pjatën. Pjata është shumë e rëndësishme se sa të shkoj gjithmonë te klienti sa më e pastër dhe komode. Si fillim, dështoj produktet e tilla që është në këtë rast fiku i thatë. Mund ta zgjedhim sipas dëshirës, prerja. Unë do kisha dëshirë në të lloj mënyre, duke vendosur në pjesët thasore të saj. Është goxha kurativ dhe është goxha i shishëm. Normalisht ku ka sezonin fiku, absolutisht mund ta përdorim. Pomodorini nuk dua të shtoj sasi të tepërta, pasi mund të prishim le të themi dhe pjesën e ingredientëve të tjerë, nga që ka shumë ingredientë. Pomodorini. Kemi mangon tashmë. Mangon të rast marr një pjesë të saj dhe bëjnë të mundur prerjen. Shikoni sa ngjyra ka? Është një sallatë që të bën për vete vetëm nga ingredientët që ka. Dhe mënyra e zbatimit është goxha e thjeshtë. I ka ardhur momenti kujt avokados, siç e kemi thënë edhe gjatë orës së teorisë, avokado janë disa lloje. Kemi avokadon e lirë, kemi avokadon e shtrenjtë. Normalisht ajo e shtrenjta ka cilësi më të mira, sepse është më e pjekur, është më cilësore. Pastrimi avokados e ndajmë dy pjesë. Është shumë e rëndësishme sepse shumë pak vetëm mund ta përdorin saktë pastrimin e saj. Duke bërë të mundur ndarjen e saj në këtë rast të tillë. Okej, ja ta ndajmë pak më shumë. Shikojmë që ka në pjesën e saj brenda zemë, bërthamë. Dhe në këtë rast thjesht bëj një ngulje, duke bërë të mundur daljen e bërthamës. Shpeshherë i ngatrojmë disa procedura të pastruarit të avokados. Vazhdojmë pika, vazhdojmë qiruse patatës, me duar mundësisht, por jo, nuk është e këshillueshme. E vetëm mundësi këshillueshme është një lugë gjelle. Një lugë gjelle bën të mundur pastrimin e saktë të avokados. Duke marrë nga pjesa e brendshme të saj, duke dalë deri në pjesën anësore. Preferohet që të jetë e pjekur, pra mos të jetë shumë e fortë avokados. Me kujdes, si shikoni, dori, ka ngellë një pjesë shumë e vogël, por që hiqet, është pak e fortë. Gjithsesi, kjo pjesë e lëkurës nuk mund të hidhet, mund të përdoret diku tjetër. Mund të jetë një bazë orizi, siç mund të themi, kemi disa sallata të tjera që ne do i bëjmë me avokado, por mund bëhet një prezantim të saj. Do presim avokadon tashmë. Do i lëmë veç. Për një sasi të tillë nuk do shtojmë shumë sepse kemi shumë ingredientë. Deri në 4 feta është mjaftueshëm. Dhe ka ardhur ora kujt. Fatë lutje diellit. Një sasi të vogël. Rrojmë fasule, shumë të shishme, e zgjidha dhe shumë kurose. Do të kemi kujdes në heqjen e konservave sepse mund dëmtohemi lehtësisht. Okej. Edhe me anë të një pincete bën të mundur prezantimin e rrënjëve të fasuleve në pjesën e sipërme të saj. Nuk do duhet sasi e tepër sepse mund dëmtojmë shijet e njërave të tjera. Susamin dhe përfundimi i recetës vjen duke shtuar edhe një pjesë e vogël të vinegretit që kemi bërë saksës. Nuk do të shtojmë shumë sepse kemi shumë ingredientë. Dashur miq, kjo është sallata që kemi në program ditën e sotme. Tashmë do na ndiqni se si mund të prezantojmë dhe nxehtësit e tjerë. Okej, sot është mjaftueshëm. Bashkë mirupafshim, u takojmë në për të tjera live.
Përshëndetje dashur miq, jemi sërish live tashmë te Instituti Gastronomisë Royal. Mbasi kemi bërë procedurën e parë, le të themi një pjatë demonstruar nga unë. Tashmë të gjithë nxënësit janë në përvojat e tyre, po merren me para përgatitjet. Mënyrën se si kanë rrë sallatën, prerjet e tyre dhe vendosjen e tyre në pjatë. Siç shikojmë tashmë, janë me procedurën e tyre, siç kanë sallatën e shile, rrugën, shegën, rrojën fasules, figun e thatë, fata e lule diellit, avokado, mango, pomodorini dhe normalisht susami në fund fare. Duhet të theksojmë që është një pjatë vërtet me vlera ushqyese, nuk duhet ta rëndojmë shumë me sasi të tepërta dhe duhet të kemi një prezantim më së qartë në pjatë. Tashmë, unë shikoj që nxënësit kanë nevojë për të shtuar kremin e kosit nëpër pjatat e tyre. Do kalojnë një. Më pas, marinimi duhet të jetë me delikatesë, i lutem. Nëse mendoni se ka nevojë pak për krip, mund t'i shtoni, është në bazë të preferencave të çdo kujt nga ju. Marinimi duhet i lehtë. Pasi ka nevojë që të kemi shumë kujdes me të lloj sallatash produkte që kemi. Duhet të mbezotrojë, siç e kemi thënë dhe gjatë orës teorisë, produkti i sallatës jeshile, pasi rrugula në vetvete është pak e hidhur dhe nuk duhet të ndjejmë një shije të fortë, të theksuar. Kremi i kosit e balancon shijen e saj. Gjatë lajmeve më përparshme, to janë disa nga sallatat, por kemi edhe disa sallata tjera që do kemi në ditët në vazhdim. Përveç tyre kemi dhe normalisht për të përdorur supa të ndryshme, antipastat të ndryshme që kemi nëpër restorante, pse jo, që shërbejnë, e kemi thënë her pas here për hapi oreksi, janë goxha të rëndësishme. Dhe menun tradicionale. Por dhe salcat bazës. Mund të vazhdosh, vendose, po, mjaftueshëm është. Për një person është mjaftueshëm. Gjithmonë ne përdorim në mënyrë individuale. Nëse ti mendon se ka nevojë për krip, mbas e ke provuar, mund t'i shtosh. Në të kundërt, siç e shikojmë dashur miq, kjo është demonstrimi nga ana ime. Duhet arrihet të prezantohet në këtë mënyrë nga të gjithë nxënësit, duke provuar mbi të gjitha përshien, më pas për prezantimin pjatë. Duhet një pjatë që ketë dekor, ka kolor, mbi të gjitha, por pa harruar dhe shije. Shikojnë të gjithë nxënësit se si po arrin të kenë të mundur në bazë të përfundimit të pjatës, do ta hedhim në një sasi të vogël të kremit të kosit në sipërfaqen e saj. Kujdes gishtat, më ngadalë, më avash, nuk do të duam të dëmtohemi. Okej, në qendër të saj, mundohen në qendër të saj vajbion. Bagu, çdo gjë okay këti? Në rregull, vendosë gjithë sallatën. Siç e shikojmë, sasia është normale për një individ. Pretendohet, ku shkohet në një restorant, mos konsumohet thjesht një sallatë. Konsumohen disa pjata. Siç mund t'jetë. Pjata e parë që quhet ndryshe antipasta, mund t'jetë supa. Antipasta që shërben për ngacmues oreksi, pra për të hapur ushqimin, pra ushqimet e rënda, të që më pas, sallata, pasta ose risotto, pse jo, dhe të kaluar të një produkt kryesor, mish ose peshk. Për pa harruar, që mund t'jetë goxha i zoti ose personi, le të themi që gatuan, por dhe ai që servir, që në kryesisht është pjesa e sallës, që në vetvete duhet t'jetë goxha i arrir për të arritur të shesje dhe ëmbëlsirën. Me kujdes, bëjnë të mundur prezantimin e tyre në pjatë, dhe më pas unë në një minutë, një pas mëshme, do kaloj për të kaluar vinegretën. Pra, kremin e kosit në pjesën e sipër të saj. Ndeko? Pastaj pak ansorën pjatën sepse ke pak pjesë. Kush ka nevojë gati për kremin e kosit sipër? Mund të më thotë? Po. Ndërkohë që bëjnë të mundur prezantimin e pjatës, ja shikojmë një nxënës tjetër. Hedhja e kremit kosit. Vendos pjatën në bankën tënde, bëj pastrimin dhe më pas do provojmë. Okej, gati. Shumë saktë. Pra kjo duhet të jetë sasia që do të bezotrojmë pjatën, nuk duhet më shumë. Si shikoni dhe pjatat i keni individuale, nuk i keni, le të themi siç e kemi shpjeguar gjatë orës terrorist, 1 për 2, 1 për 4. Siç ndahet zakonisht në restorante ose në evente të ndryshme.
është individuale, në bazë të personave që keni në restorante, në për tavolinë e për kace, do bëni të mundur të ndarjen e tyre. Do e shikoni se sa lehtë do ta konsumoni. Dhe nuk do të ndjeni të rëndë. Pra ideja është provoni edhe pjatat tjera, siç thash pak më përpara. Kjo është salatë detox. Detox, po e ka salatë detox. Si fillim pastrojmë sallatën dhe e lajmë me ujë të ftohtë. Po, të bolçur. Po, të bolçur me 2-3 larje, sipas varet nga ato që do ketë na. Pisliqe që mund të ketë. Pisliqe që mund të ketë. Po, Ase pastrojmë lukun. po, rrugullën. Po, ase më pas sallatën nuk do ta presim me pikë, po duhet. Është shumë e rëndësishme theksojmë dhe pata që më na ndjekin. Pika mund ta nxjim. Mund ta nxjidhe dëmton e kalp sallatën, po? Më pas e marinojmë me salcën. Po? Shtojmë këtë të tjerë që janë pomodorini, janë avokado, mango, susami, shega, etj me radhë. Por me gjitha do të kemi rëndësi prezantimin e saj në pjatë. Dali sa më elegante dhe le themi goxha e prezantueshme tek klientët. Atë dashurisht nuk ka ngjerë gjë tjetër veç se të falenderojmë për shikueshmërinë që na kushtuat. Kjo ishte sallata ditës së sotme. Na ndiqni për tjera live bashkë me Mirupafshim. Andrea, faleminderit.